Kje dhe dy pra hëndë, zgodi? Rënisi? Ngojt? Do thonë quna t'je po gjurë të bëna i house tour në i gjo. Bravo, pa të kam bëm t'i du. Ok, hajde dalim da një balkon se plesëm vape. Jena të plesë vape. U ndu t'i i telefoni pëllesh. Ok, quna, sot jena t'u e bo këtë videon me i vënd ndryshe. Sepse sot kena me bo vlogun e dytë. Nuk e di, i vlogun parë ka qenë vërë i leshtë. Që ishte dhe mojnë? Sot kena me bo i vlogun e parë, ndoshta bëjmë dhe nëjë sfid. Kena marrë këtë topin. Do të luajmë basketbol me këtë topin, domethënë. Vetëm basketbol luhet me këtë topin, nuk mund të luhet tenis. Kështu që do dalim, do shkojmë në një vend që shkojmë për herën e Renisi, me i park lojra, unë bëj paralele hekur tek Renisi luaj futboll, basketbol. Pra, nëse doni mos e ke video bëni like, subscribe, shtypni edhe zilen edhe mboni follow në Instagram ose shkruaj dora. Dhe mboni follow në Instagram me kamë mirë atë zero çona. Edhe kaq kisha me thënë unë le të vazhdojmë me këtë, me vlogun, edhe me sfidën. Nuk e di ç'a sfidë do bëjmë, po që le të vazhdojmë. Dy orë më vonë. U, dëshrosh. Ç'a bëhet mirë? Dago, ç'a bëhet mirë? Hey, what's up, Reni? Qa do bëjmë sot? Një sfit, gjeve. Qa do bësh? Sfit, apësishtë. Nuk me zorë në gjosh të umre, Iza. Sfit. Qa sfit? Në gjeve. E di unë, pëse di në di e kësa do bëdo ba. Pasho se di. Noob. U, Goku. Hey, what's up? Ulale, pëse s'dukëm, apë nuk e shëf do t'nga djeli? Ha? Ta... I shumë i shkurt. Ha! Gari! O, qa profesori. O, sa nu bje. Qim pik sh... Dallë quna se do përvoj këtë IZX-in. IZX-i për video dhe më thënë sa do e afroj. E kjo është mali. Okej. Okej. Dit tjetë. Uhu, fusha. Ma e pjerë topin, ma e. Ose se kam kamre në bërë. Ky pra quna është topi. Hajer. Më kontraktojë të rinjitë se fokusohet. Ja ku është koshë jetje siber. Ola me rëndit, ola! Qa bën o pa? Ja, pra të ndëruar mish, tu kemi një nga kafshet më të zgjuara në bot. Aji... Hopa! Oh, God! Topi. O plak. A ti bi me kom? Ha, hajde jer, hajde. O, që rënisi me stila për zotin. O plak, po, jo të koshi i plerave, o bur. Jo të koshi, të kjo koshi këtu, jo të i plerave. Dalë, se do largohem unë, bëjna i stil, ec me vrape dhe bëj kosh. Vjenë e nisi, goditja. Ta ishte? Dalë që kosh kosh. Plak, po se bërë e nuk. Vari, lesh, po kam telefonin dorë, bur pa t'i e kem të rëzi, ha. Po, bravo. Një është rrë basketbolit tu. Sa fërishte. Papafare. Hajt, na bëjna i stil, papafare. Jebi. Ui! Dhe që bëri me band. Pa e ne bo nga bje topi. O, t'kisht edhe i qik më fort. Ka jet bandës më fort. Jo! Së trema. Që edhe jërë pa pafarë, e? Vit. O, përqi. Nga ma kamën mua, bëjnë e gjithë. Mos, për pak. A, bëj edhe jërë. Au fut? Au fut? Jo, hajne. Ashtë që Renisi, jegër për zotin. Hajde Reni, mund t'ja dalësh. Bëj kosh, jo t'qaj drasa. Ha, bëj ashtu, ha? Po, në mori men. Ua, goditja. Prap fail. Dior, më vëna.
këtu i kena arë të Hekri Tek. Ja pra kemi dhe Renisin këtu kena arë të Hekri Tek edhe do stërvitemi. Do bëjmë dhemjen para sfides, do më thënë gatiren, hajde fillo. Hajde bëj pompa, pompa. Hajde ren, pompa, shpejt, shpejt. Se kena sfidën, o budalla, po bëj pompa. Sa të mundesh, një plot tre cop. Hajde shpejt, forca. Hajde. Jep, jep. Ec, nishje, nish. Hekur tek. Ec, sa. Bëj dhirë, ashtu, bëj dhirë. Hajde, forca. Jep. Ashtu tunkim. Happy se i filova un. Te ky moment zbuloni që Renisi dit flasi kinesçe. 20 pompa. Po ç'a 20 pompa pa me zor bëj 3 top. Ure, kështë e bën këtë mao mao se nga qau kokën? Po më mire? Në api bërkun. Ajë këtë tonë, ajë këtë tonë, cikën, ja, futi vrapë. Mas gjithë tër videos që kena bo, tregoje që crown, tregoje? Wow, what the fuck? Okej. Aje gati për sfiden, oren? Në përra kështë. Aje gati për sfiden, kemi nga 5 goditje se cili. Ti nisë një pari. He mirë, nisë ti pari, po ku do e bojmë? Si A shumë lërë këtu, opa, e të qik, e mi e këtu, mirë farë. Dalë gjej pozicionin perfekt të kamrës, unë prit dalë nga nga tjetër, se këtu se duke ka gjë. Po, tu duke të super kamrë. Te ajo gjethja, okej. Te ajo gjethja, thot, që i vëndi komplet gjethë. Vjeko dite e parë, që ishte këj fail kë shumër, ne? Jo, prit, qëtëso, mere e rë vetën, a e gati? Okej, vim me goditin e dytë, Renisi. Pirt se lirosh. Dy goditja as i kosh, ha? Okej, goditja tjetër. Po. E iku anë, oren kapes e iku. Ç'o të bëj aty? Ç'o të bëj oren? Faleminderit ai çuni vogël që na dha topin. Big up për atë çunin e vogël që na dha topin. Okej. Shire nisi. Vjen goditja. Orenis, sa cop ke bë deri tash më po? 4 goditje. 4 goditja si gjo, ha? Hajde. Mirë, hajde dhe ni. O, po ta bëj me 10, oren. Ha, po e bëj me 10 më mirë, hajde me 10. Goditja e 5, Renisi ka thyrë gjithë drasat e bordit atje. Okej. Okay. Vjen goditja e Renisit, 6-ta. E 6-ta as i kosh, o sa gjynaf, ha? Ha, there. Hidhe! Prapë si ishte koshë? Oren, shko atje se ndoshta i kanë bë magji. Ti më duket do stërvitje akoma, oren. Opa. Goditja është 7 asikoshë. Hajer. O pla, 7. Me thënë goditja 8, ke bëve qikoshë. Ke dhe një, o mirë, haj. Ke dhe 2 pra, hajtë, zgodit. Renisi, ndohet. Dy rreshta çuna, u nxef motorina si duket. Ha, goditja funit. Okej. Okay. Hop. Aha, pirt se lirosh. Si e për atë punën, jo. Për atë gjithë punën. Si e për atë punë, jo. Unë di që do lej nam të pak. Po miku fare, ka biçikën. Cila gjetë? Ta jo si. Te cila aty? Ku ka plot gjetë? Ke bë servitje. Po ka bë servitje. Mund ta hedh kështu se s'di kështu. Së di. Okej. Ni iku.
U fut? Jo. Ka dhe 8 shanse. O, sa super, eh? Bjeri, bjeri, bjeri. Gati të gjithë. Ka edhe 7. Lidhja e 7? E 3, edhe 7 ke. Ta dish që unë të 8-ën e bërë. Të bitë rikëshot. Po pse jarë që shanse të kotë? Edhe 6 shanse ke. Edhe 6? Po. Se vishë ka të gëdili ka mërë? Po këtu dërë të lojnë të kapë. Në gëdia më duke surati se është urat djeli. Po ne se dhe këtë dhe jetë kotë. Jo! Jo! Edhe kaltër! Oh, dhe shu fut. Edhe sa ke edhe të kaltër, Sibi. Edhe tre! E, ta beti këtë koshin. Jo! Edhe tre ke otojnë, edhe tre shanse ke. Sa kishe ti? Edhe dy, top. Dy kosha kishe ti? Po. Se, bolu morë, bolu tala. Që t'pa vijgjën t'yaj. Po, po, shtu, pra, pra. Ej, edhe dy, mundësi, po se bërë, ka t'fitoj unë. O, fitova. Fitova sfidën. Po bëj edhe këtë, si ndoshta e bën. Paktën mos ti jesh nuk botoj. Mos lësh nam, se s'ke bë asni. Na larg. Po e bona këtë. Hajde, do e bëjmë dhe i sfidë tjetër. Nuk e di. A ta bëjmë dhe një? Me pes goditje. Me pes goditje, po. Po ta bëj unë i pari. Një hajë ti i pari. Hajde. Ti mund t'ja dalësh. Ups. E boni e quna. Ha quna. Ha shumë, rrofsh. A do me dalë video apo? Hajde. Po, edhe 4. U e boni. What the fuck, skapi fare hekurin. Ishte perfekto mreza. Ure, ku e ka mikrofoni? A, me, që e pas ka knive, për, hajde. Vjenë Renisi! Jo, dy mundësi kam. Edhe dy mundësi ka bëve që i kosht nubi. Unë ndërko bona 10 copë edhe. Hec. Hidhu, kërce! U fut? Po, u fut. Hec. Goditja funit, dhe? Po, goditja funit, hajde. Hecën mundja dalësh. Horen, bëj dhe jërë stilet, bëj se nuk kapi kamera, vjen, opa, në mori ment, jepi. Kosh! Dhe cof! Hajde të unë, hajde, vari, lesht. Mos në atër, bro! Po, në qovë se zbas, një të shkosh 2 milion. Mos, edhe tre goditje. Mos edhe dy, bëj serozisht. O, e bërë! Edhe një, për parazim. Sa kishe ti? Dy. Seriozisht, bëj e këshu, se ke më të letë. Prit, se do më kujtohen ato, momentet e servitjes tine. Aja gati për ta humbë? Jo. O, jam dy. E bëri, barazim, 2-2. Me thënë goditja 8, ke bove që i koshë? Ka me një. Ke dhe një, mirë, hajë. Ke dhe 2 pra, hajë, zgodit. Renisi, mundohet? I bëri 2 reshtë të quna, unë dzef motorina si duket, hajë. Hajë, goditja funit. Ok, që nga në cafanë sati, ok, hoppa, aha, pjerë se lirosh. Si e për atë punër, një. Si e për atë punë, një. Unë e di që do lejnë amë të pakëtën, hoppa, kushko. Po, miku fare, ka për qikërën. Miku të p***. Bëjë dhe jërë, rëre. Ok, jam ku jemi with my G, boy.